Izraeli ka dhënë alarmin se Irani po planifikon sipas shtetit hebrej një akt terrorist kundër biznesmenëve izraelitë që jetojnë në Kipro. Akuza erdhi nga zyra e kryeministrit të shtetit hebrej menjëherë pas arrestimit të një personi në ishull, i cili dyshohet se ishte rekrutuar për të kryer sulmet. Republika Islamike, që është vend armik i Izraelit, e hodhi menjëherë poshtë këtë pretendim të pabazë, sipas saj. Mediat lokale raportojnë se i dyshuari është një azeri moshës 38 apo 39 vjeçare. Ai mbante një pasaportë ruse dhe u prangos pasi kaloi në anën greke të ishullit nga Kiproja Veriore. Me vete ju gjet një armë me silenciator. Sipas raportimeve, ai kishte mbërritur nga Rusia rreth 3 javë më parë dhe ishte në mbikëqyrjen e policisë. Mediat izraelite dhe ato kipriote kanë shkruar se biznesmeni izraelit, Tegi Sagi, ishte një nga shenjestrat e sulmit. Por, si zyra e kryeministrit izraelit Naftali Bennett, si dhe kompania Sagi, mohuan se ky biznesmen mund të ishte një viktimë e mundshme. Ky është një incident terrorist i dështuar iranian, tha grupi Sagi në një deklaratë. Objektivi për vrasje nuk është Tedi Sagi, por izraelitët në Kipro, shtoi deklarata. Disa raporte të mediave izraelite raportuan se komploti mund të ndërlidhet me mosmarrveshjet e biznesit që përfshin kompaninë Sagi, pjesët e së cilës përfshin lojrat e fatit në internet dhe pasuritë e paluajtshme.